Po hajde më zemër, hajde, hajde. Hajde se u shkrin tre qiri duke të të pritur, hajde. Tëftova për drekë dhe ti më vjen për darkë. Oh, po që ne po në nëzirë për drekë kemi ndo një sebep? Po, ka ma rogën edhe thash të të nëzirja për një drekë. Ah, për qef apo për të shfajsuar, kështo? Për të shfajsuar? Pse më zemër, qëfar kam bërë unë që duhet të shfajsojmë? Ah, s'ke bërë asgjë, do me thënë, po mirë, që janë ato like që i bën Jonidës në Instagram? Par zotin, që janë ato like? Që ka bërë like Jonidës, më zemër, që kam bëshur unë me like më shpirë, po Jonida vetëm një foto ka në Instagram. Ah, vetëm një foto, e pas ke vëzhguar, do me thënë, që Jonida ka vetëm një foto, ka e shumë ke ndetur mbi profilin e saj, o? O, të mershme, o, zemra ime, po unë Jonida dhe kam patur kolege më shpirë, pasaj Robi ja bën një like për respekt. Po ku merë veshtim? Po që a respekt i thua më, po ti bësh Jonidës një like, do të thot, Jonida, po të vëzhgoj unë, vdes për ty Jonida, e mori mesajin tjetra. Apo me këtë teoria, këshu i bën edhe shokve ka rezik, ha? Po jo me zemra i me qarë shokve tani, me këtë logik që thua, ti po t'ja kisha bërë dhe shokve, do t'ishte gabim, qa kërkon tani? Ske fajti jo, ajte mjepi qik kodin e Instagramit urgent, hec. Po me ta jap kodin e Instagramit, direkt, shkruaj, mund zi jeta 1, 2, 3, 4. Ua, që janë këto biseda me Jonidën? Që janë këto biseda me Jonidën? Jeni, e ke seriozishti me këtë? Po ju qëngeni, ju qëngeni hapur me njëri tjetër me bisedat, shqyrë me njëri tjetër, a ke seriozishti? Po që shqyrë me zemër ime, e o thjesht par vjetë më ka uruar, më tha edhe 100, unë i thash faleminderit, më ka uruar prap vjetë edhe 100, unë i thash prap faleminderit, kurse këtë vit ka uruar më uroj? O, u bërë me rakti, a? U bërë me rakti, ta marrë në telefon të themë, Jonida, të lutem shumë, uroje burin tim për ditë lindjen, sepse është mërzitur shumë, të lutem. Po kush tha që u bëra me rakti, më kush tha që u bëra me rakti, po ti më thejmë, ti e the, ti e the pikërisht kështu. O zemër, po që anë ato like-et e Jonidës, ore sekundë? Po, normal, normal, a e ke pasa e ka shalën Jonida, ha? E ka sa që e ti e gjitha në kom. Ua, të mërshme. Të lutëm shumë, ma e pa kodin që ta hapi që qëfar ke folu me Jonida në i gjithë tjetër hec. Po, homi, ta japun kodin, se të kom fryke, I love you Jonida, 1, 2, 3, 4. Ua, që janë të biseda ma të mu? Që janë po, o zemër, po ju keni pas ke kaluar në biseda erotike, në biseda online, gjithë kozë. Po pësemi se kuptoti qa biseda që janë atoje, ato janë biseda dashnore është mi ignorante. Unë nga që i komneti mëllë dhe i konfesu gjithmonë ditë lindjet me ty, ajo e shkreta gjithi i rast me më shkryt një urim, e ne më ka shkryt urimin më të bukur më botë, më ka thonë edhe 100 o 99 qinë. Po këtë vit ka shkryt? Jo. Këtë vit ka harru me më shkryt e ne jo mi bindur që është duke i dëllë zemra venit. Ajo është bo shumë me rakë për mu, se më do fakt. Edhe ti u bërë me rakë për të, që nuk të ka shkryt ajo? Stop me stop, stop, stop me stop. Po kush tha moj që u bërë me rakë? Po kush tha moj, moj grenze në dyrë? Kush e tha këtë gjë? Nuk i theti këto të tëra? Nuk i thashtë. Po s'ke fajti jo, s'ke fajti jo. Qfar theti? Ma të rego qfar theti, ha? Nuk thash pikërish kështu. O maskara, o qenë, o unë do të të gritë, do të... Hajde këtu më flikë, hajde këtu për të më flikë, më si në veshën, ka shpë si në veshën. Hajde këtu, si në veshën, ka shpë. Unë ty do të të varë të lampa, të lampa. Dhe parë, qëfar janë ato like-et me Jonidë? Qëfar janë ato like-et me Jonidë? Po për zotit, për zemrejnë, për kukët të ndë, unë që kur kam hapur Instagram, nuk i kam bërë kur, nuk i kam bërë like Jonidës, ndoshta i ka bërë dora vetë, ndoshta ja ka bërë gishti im, vetë vetë im. Po unë ti ty e gishta ty, ja ty e dhe asaj, më qenë, o qenë, ti ty e ty dhe asaj, një përqi kodin e Instagramit urgent, urgent kodin e Instagramit, hec! Po me zemrë, po... Hec, hec, hec! Shkruaj, jam i lumtur, 1, 2, 3, 4. Jam i lumtur, 1, 2, 3, 4. Error! Error! Nuk hapet me jam i lumtur, 1, 2, 3, 4. Më njep kodin e sakt, po të temë. Nëse dhe pigjo, se njerë, kur vajte ti nga mami, unë janë ndryshova kodin në Instagramit dhe jem bëra mund zjeta 1, 2, 3, 4. Mor qenë i zi, mor atë që mere mu me ty. Që janë këtu biseda, mu? Që janë këto biseda me Jonidën, mo? Që janë këto biseda ti me të, more, son do të të grisë? Që janë këto biseda, që janë? Po, nuk është biseda, se më, ajo par vjetë më uroj edhe 100, edhe unë nuk i ktheva përgjigje nga i nati, edhe pasaj ajo nga i nati, nuk më shkroj, më, nuk më shkroj. Stop, stop, stop. Stop, mo, stop, stop, mo, që shky variantë. Stop, mo, se që shky variantë, e ditë shkete?
Një pak kodin e Facebookut, hajde. Qa, Instagramin më mërë bashkë. Pi gjo këtu ti mjep ti njerë mua kodin e Instagramit, hajde shpejt këtu. Ua, po ti më dhunon, more. Ti do të më mbyllësh fare, more, do më mbyllësh në shpi, do më kyqësh fare, deri këtu do më brukonë së shpi mua. Më jep moj kodin këtu, po të ndani, hajde, qike këto. Ske fajti jo. Dhe këtë darkën, drekën, ordinere, këto që do të mjapështi mua, harroj, skema mua. Mos ta pafsha më suratin i dashur të. Jo, po ti nuk mërë, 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 po ti nuk mërë,